A bile kaj. Jo, që të vazhdoj pak të, se kjo është problemi që i pas me cilën do të ndeshet Zoti Kulliçi, është kjo, këto ditë të para të paktën, që vullën logon e partisë se ka marrë një grupim tjetër, që duhet ishte brenda partisë suaj. Dhe Gazmend Bardhi, që është sekretari i përgjithshëm i atij grupimit, që quhet PD zhytare, ju bëri thirrje dje të kandidoni në logon e PD-së, jo te logo i Ilir Metës. Përsëriti thirrjen. Më tha që do jesh kandidat i Ilir Metës apo i PD-së. Tani juve pse nuk zgjidhni të bëheni kandidat i PD-së? Sipas logjikës së Zotit Bardhi. Kandidati i 8500 demokratëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike që kanë votuar në primare. Do me thënë, nuk besoj se ka shumë interes për qyvetarin, teknikaliteti se si registrohet Belind Kulliçi si kandidat në zgjedhje. Partia Demokratike nga viti 2003, më korrigjojnë nëse jam gabim, ka garuar në një koalicion në zgjedhje, ku përherë ka patur një logo të koalicionit, dhe përherë ka patur një teknikalitet, një modalitet për të futur në zgjedhje në koalicion, e njëta gjë po ndodh këtë radhë, unë jam kandidat i Partisë Demokratike. Falenderoj jo vetëm Zotin Bardhi, po kudo që mundohet të gjej gjuhë kompromisi edhe përbashkimi në këtë moment, por kjo çështje është e zgjidhur. I kanë dhënë zgjidhje demokratët në datë 4 dhjetor. Belindi është kandidati i primareve të Partisë Demokratike.